Nata zjarrve, që e ku mosh dru, se me qitë goma thoni që pe ndotë ambientin, për unë nuk e ndoti ambientin, unë veç mu me nesh. Nesh oborrin e Radio Kosovës, i huj mi u tregu, qyre, krejt mbeturina kjo pjesa musht. Nëse jo këto janë mbeturina inerte që nuk lëshojnë erë. Dhe ani tash është bo atje. A ma mirë tash atje në 500 metra në thellësi, që kur vjen naj shi e sham dheun mbulohen, apo kini qef qështu? S'po muj mi kuptu une njerëzit. Qysh p'ju merr mendja juve, a ju gjithë dishmit e unë s'po di. Heh. Kjo lashko këtu ku ka pi. Edhe te lapidari po hudhin. I dëshmorve. Se, veç shikoni. Se. Tash këtu ma mirë që nga, domethonë, e atje s'bon. Atje ku s'shihen në thellësi. Se, këtu bon, a, këtu se të jenë, a të shumë me të rinë, se. Riciklimi, së riciklimi, nuk di, s'pe di unë çka unë riciklimi, veç mi a fut aty kot me komentu. Ani bonë riciklimin, kush po të nalë? Se ka shteti, se lapidari dëshmorëve mbeturina. Se, se lashkot. Opa, që drutë ku i kemi marrë.